Në mbledhjen e radhës, qeveria pritet të miratojë heqjen e kriterit të mesatares 8.5 si kusht për përfitimin financiar në vlerën e një rroge minimale për të rinjtë që zgjedhin njërën nga degët e studimit të shpallura me prioritet kombëtar. Rektori I Universitetit Bujqësor, Fatbardh Sallaku, shprehet se drita jeshile do të ketë ndikim të drejtë për drejtë dhe pozitiv. Bëhet fjalë për një mbështetje financiare që është e konsiderueshme në gjykimin tonë, që është e barabartë me pagën minimale në Shqipëri, që është për rreth 400.000 lekë të vjetra. Fakti që Universiteti Bujqësor është një universitet më të vjetra dhe më të konsoliduar në vend me diploma të njohura në çdo cep të botës. Fakti që Universiteti Bujqësor është universiteti që ofron aktualisht këtë vit akademik 5 diploma duale dhe që po këtë vit akademik Universiteti Bujqësor është në marrëveshjen strategjike me Bokun e Vjenës që në harkun kohor të 4-5 viteve Universiteti Bujqësor do të transformohet në Universitetin Boku në Shqipëri janë faktor shumë të rëndësishëm për çdo të ri. Por cilat janë degët më të rrezikuara dhe ato të pasohet heqja e kriterit të mesatares me rënje të cilësisë? Dega agronomisë, zootekni, peshkim, mbrojtje bimësh, hortikulturë, inxhinieri pyjesh janë profesione të cilat ne kemi nevojë për mbështetje, kemi nevojë për t'i promovuar dhe kemi nevojë që të kemi student aktualisht të vit akademik. Në bachelor të gjithë studentët janë në mesatare mbi 6.5 sipër, pra në kriteri hyrjes nuk ndryshon, por ndryshon kriteri I përfitimit financiar. Numri programeve të studimit të shpallura me prioritet kombëtar ka pësuar rritje nga 35 në 40, ndërsa universitetet publike ngrenë alarmin mbi zhdukjen e disa profesioneve shumë të rëndësishme për shoqërinë dhe ekonominë e vendit.